Dy piramidat të parregullta të balancuara me përpikmëri njëra mbi tjetrën, që pasqyrojnë dy përqasje të ndryshme. Cosmic S tashmë do të qëndrojë në lulishtën e rrethrotullimit në hyrje të Tiranës. Artisti Helidon Xhixha e ideoi dhe e realizoi si shprehje të transformimit që po pëson kryeqyteti. Për sa i përket kulturës, arkitekturës, nivelit urbanistik dhe sportiv dhe të gjithë të vendit tonë shqiptar, Tirana është një ndër shembujt më të rëndësishëm. Vepra e artit u përurua nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe ministri i Kulturës Mirela Kumbaro. Jemi shumë njohës, kjo është një dhuratë. Sot është një nga artistët më të çmuar. Veprat e tij kushtojnë miliona euro. Dhe fakti që ka dedikuar 3 muaj të jetës vetë një kryë vepër për Tiranën tonë, për të qenë një stoli dhe për të qenë një simbolik e fuqishme asaj që sot është Tirana që transformohet, na ka dhuruar Sën Kozmike, e cila jam i bindur ashtu si reja dhe instalacione të tjera do të kthehet në një pikë referimi për Tiranën. Arti në një farë mënyrë nuk mund të jetë vetëm produkti institucioneve dhe brenda katër mureve, dhe nxjerrja e hapësirave artistike, krijimi këtyre madje në mënyra të tilla siç është hyrja në Tiranë me një koncept estetik, e para ara na bën mirë të gjithëve si banorë, dyta bëjmë edukimin e të gjithë brezave që lindin. Ndërkohë kryetari i bashkisë bëri të ditur se shumë shpejt do të nisin punimet edhe në një tjetër rrethrotullim, atë tek Shqiponia. Ndërhyrja do të mundësojë një shpërndarje më të mirë të lëvizjes së mjeteve që hyn dhe dalin nga qyteti.